Do flasim për një figurë emblematike, aq shumë të njohur, kryesisht në viset veriore të Arbërisë. Është Idris Seferi, kreshniku i Karadakut, njëri ndër udhëheqësit më të shquar të luftrave çlirimtare, kundër pushtuesve turk, serb e bullgar, gjatë dekadave të fundit të shekullit 19 dhe fillimit të shekullit 20, i cili ka treguar aftësi të rralla organizative, trimëri e mençuri. Familje Seferve ishte ndër më të njohurat për veprimtari patriotike nën e Karadakut, sidomos në kohën e shpërngulljeve të mëdha, që u bën nga fshatrat e Pirotit, kur shëndimi osman dhe terrori serbe-bullgar ishte bëri padurueshëm. Stërgjyshrit e Idris Seferit rinë e vendosen më në thellësi tokave shqiptare. Konkretisht, ul burimi 8 vjet me radhë kishte qëndruar në kryet burrave disa fshatrave të Pirotit, duke u mbrojtur nga ekspeditat osmane dhe çeta terroriste serbe-bullgare. Në këtë rrethana turqit i dha një emër të ri duke e quajtur atë Karas Sefer, që do të thotë luftar i zi. Ndërsa pas dëbimit dhe vendosjes tyre në krahinën e Mesamalit, turqit përsëri i ndëruan emrin dhe Mesamalin e quajtën Karada, do me thënë mal i zi, dhe vendin ku ngritën shtëpitë e quajtën Sefer, do me thënë luftar. Mjedis i familjar, kjo qerë dhe trimëris, ku me krenari flitej për bëmat e të parve dhe me mpreci gjukohej për njarjet e kohës, do të ndikon një së te përmi në formimin e Idrizit si adetari flak. Ishte viti 1827. Në malësin e Karadakut vazhdon të kryengritja kundra reformave të Tanzimatit. Ndër patriot të trimajt luftonin ishte edhe baba i Idrizit, Isuf Seferi, një pjesë e feudalve shqiptarë dhe sidomos ata më të moshuarit, duke u friksuar në humbjen e privilegjeve tyre dikurshme, shpëtimin e kërkonin nga mbështetja tek sultani dhe perandoria osmane. Idris Seferi, me ndikimin e tij, kishte arritur që te një pjesë të paralizojë aktivitetin e tyre, e diku edhe me kërcënime, siç ishte rasti gjatë votimit të komisarëve për deputet të parlamentit osman, më 13 maj 1912. Nga opozita ishin kandidat njerëz me autoritet në popull, si Hasan Prishtine e Nexhib Draga. Ditën e votimeve, befas në klubin Gjon Turku paraqit Idris Seferi, ku i kishte akuzuar Gjon Turqit me fjalet më të rënda dhe duke treguar dy revolet në bresu ishte kanosur. Deri sa ti kem këto, nuk do të lejoj që në Gjilan të bredhin Turqit e rinj. Kjo deklarat kërcnuese Idris Seferit, si pas konsulit serb në Shkup, Milojevicit, i kishte friksuar Mytesarifin dhe për cilësit e ti, dhe ata nga frika që herët kishin ikur për në Ferizaj. Në vazhën e përgatitjeve për kryengritjen shqiptare në Kosovë, rëndësit veçant kishte mbledhje krerve të Kazas së Gjilanit dhe të Karadakut në muajnë mars të vitit 1910. Kjo mbledhje u organizua me iniciativën dhe umbajt në udhëheqjen e Idris Seferit, patriotit më dalluar të Kosovës lindore. Në këtë tubim, në cilën morën pjesë paria e Gjilanit, i Sabuletini dhe prish tjerë nga viset ndryshme të vilajetit Kosovës, u përzaktuan masat e kryengritjes do të fillon të shpejti. Ti referohemi disa qaste autorit Ali Riza Selmani, e lidhur me veprimtarin e luftarit Idris Seferi. Idris Seferi, kryengritësi luftrave për një Shqipëri të bashkuar, nuk ishte arritur të futej në Shkup, para më shumë se një shekulli, për çpallur pavarësinë e gjithë shqiptarve. Me sa duket, kishte ndodhur një mosmarrëveshje mes kryengritësve të asaj kohe. Idrizi nuk ishte shkuar as në Vlorë më 1912, kur u shpall pavarësia e Shqipërisë. Idrizi kishte folur me Hasan Prishtinën se kush duhej të shkonte ta ruante Ismail Kemalin. Dhe Idrizi kishte thonë, unë po rri këtu me këta trima, se nuk mundi lë vetë me te Ismaili letë shko Isa, se është edhe pak më i ri, unë nuk munde me ja këthuje shpinën këti populli. Dhe vërtet, populli kësa janë i mbeti mirënjohës edhe pas vdekjes Idrizit, që ndë një metaje nuk e laj vetëm në atë periud të vështirë. Kosova e ka shpallur Idris Seferin heroin e saj, ndërko që projektohe ingritje shtatore sti në qendër Gjilanit. Idrizi ishte kryetrimi dhe tribuni popullori kësajane. A ju të regua mjaft aktiv në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe lidhjes shqiptare të Pejës. Në korrik të vitit 1907 mori pjesë në zgjesimin e qetës komite serbe të Pasjanit, luajti një rol të rëndësishëm në organizimin dhe mbarvajtjen e kuvendit të Ferizaj, gjatë korriku të vitit 1908, i cili rezultoi me ngadhënimin e revolucionit Gjon Turk. Pas këti revolucioni, Idris Seferi dha ndihmës të shpuar në emancipimin dhe arsimimin kombëtar në Gjilan e Rrëthin dhe kudo në viset tjera të vilajetit Kosovës. Në luftën e parë ballkanike, së bashku me vullnetarët e tij, luftoi heroikisht në mbrojtje të Trojeve shqiptare.
pas pavarësisë së Shqipërisë, në kufi të cunguar, ndonë se ishte në moshë të shtyrë, a i nuk pushoj s'luftuari, pushtuesit serbe bulgar. A i luftoj krah për krah me figurat kryesore të kombit, Hasan Prishtina, Bajram Curje i Sabuletini. Kalorësi i Karadakut është figura me emblematike e luftës për lirie për Shqipëri, njeri u jasaj epoke të përgjakshme. Nuk ishte vetëm prish populore luftari lirë, por ishte edhe strateg ushtarak që me suksese u dhoqi popullin e tij në luftra e betejë për çlirim. Ai fliste me gjuhën e popullit dhe e njihte mirë shpirtin e tij. U dënua disa herë dhe nga gjithë pushtuesit e asaj kohe, nga Serbia, Bullgaria, Turqia, madje edhe me burgim deri në 111. Pavarësia e shqiptarëve ishte planifikuar të shpallej Shkup, por me sa duket kishte një mosmarrveshje me skrerëve. Pushtuesit e dinin se një pavarësi e shqiptarëve do të shpallej diku, por ata ishin të interesuar ta reduktonin atë pavarësi në pikpamje territoriale, sa më shumë që t'ishte e mundur. Siç dihet, shpallje e pavarësisë në Vlorë la jashtetit shqiptar trojet e tjera. Pushtuesit i njihnin mirë aftësitë e Idris Seferit, prandaj kishin afruar gjitha privilegjet nëse bashkëpunonte me ta, por Idrisi nuk ishte pranuar. Idris Seferi nuk luftoi për pasuri, po për kombe pra dhe. Festim të ti, u la vetëm një shtëpi vogël. Ofertës së mbretit serbis për t'ja shkolluar djem, Qazimi dhe Ramadani në Akademinë Ushtarake. Ai ishte përgjigjur duke i thënë se lufta me shqiptarve dhe mbretërisë serbe nuk ka përfunduar ende. Një përgjigje vërtet interesante, apo jo? Dhunë e egër që gjon turqit u shtruan për mbledhjen e taksave e tatimeve, për grumbullimin e armëve të rekrutëve, ishte më fuqishme në Kosovë, ku shpërtheu hapur pa kënaqësi e shqiptarëve. Kishte pranverë në vitit 1910. Të rinjt për t'ju shmangur shërbimit ushtarak dilin në mal dhe formonin qeta të armatosura. Numëri forcave osmane që uhun për balë kërë ngrizve shqiptarë arriti në rrëth 20.000 vetë. Me këtu shtri, Shefqet Turgut Pasha në prill dhe vitit 1910 filloi sulmin e përgjithshëm kundër forcave kërë ngrizve. Luftarët e Shales, të Lapit e Drenicës nën komandë i Sabuletinit u përqendruan në grykën e Carraveles dhe vunën kontroll vijin Feriza i Shtimi e Prizren. Hasan Budakova me forcat e tij u përqendruan në rajonin Malor në perëndim të Ferizaj deri në anën jugore të Carralevas. Grupimi tjetër i kryengritësve që përbëhej nga luftarët të Gjilanit e të Preshevës nën komandë i Idris Seferit mori përsipër të mbronte grykën e Kaçanikut dhe rrugën Tetov-Shkup, për të mos lejuar depërtimin e ushtrisë osmane. Idris Seferi, në tetor të vitit 1912, në kryet mira luftarve shqiptar, luftoi kundër pushtuesve slav në rajonet e Bujanovcit, Gollakut, Lapit e Kumanovës, ku i shkaktoi humbje forcave të aleancës së shenjtë slave, të cilën e udhëhiqte cari i Rusisë dhe të krishterët e Evropës përmes shtetit serb. Vazhdoi luftën për çlirimin kombëtar të Kosovës e biseve tjera shqiptare, që kishin mbetur në mbretërinë serbe, kroate e slovene. Në vitet e fundit jetës, ka qenë internuar disa herë në kampet e përqendrimit në Serbi, së bashku me familjen. I lodhur, i dërmuar dhe pa kurfar ndime, ai vdes në vitin 1927. Ja pra, ky ishte portreti i legjendarit të Karadakut, heroi ton, Idris Seferi. Faleminderit.